Kryeministri Edi Rama njoftoi se nga dita e hënë 18 maj do të hapen të gjitha aktivitetet, përveç transportit publik, aktiviteteve sportive dhe kulturore, kinemat e teatrot. Hiq transportit publik, hiq baret dhe restorantet në mbidhiset në mbyllura, hiq palestra, qëndra sportive, teatro, kinema dhe klube nate, apo lokale lodrash për fëmijë të mbyllura, gjithçka tjetër do të hapet. Kreu i qeverisë premtoi se brenda muajit maj do të lejohet lëvizja e shqiptarëve kryesisht në funksion të turizmit. Sigurisht që ne duam të qëndrojmë objektivit që brenda majit ne të mund të hapim të gjitha rrugët për shqiptarët. Dhe kur them shqiptarët, kam parasysh shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët kudo ku jetojnë. Për shqiptarët, edhe në funksion të turizmit. Rama zbuloi se ky sezon veror në plazhe do të ketë rregulla të reja, duke krijuar më shumë hapësira publike nëpër plazhe në mënyrë që të sigurohet distancimi social. Transporti publik dhe turizmi janë dy dilemat më të mëdha dhe janë dhe dy rreziqet më të mëdha potenciale që kemi. Por sigurisht që ne nuk mund ta imagjinojmë që të kemi një sezon veror të mbyllur pa turizëm. Ama nga ana tjetër duhet të jemi shumë të qartë që nuk do të jetë një turizëm si të gjitha vitet e tjera. Do duhet të respektojmë disa rregulla thjeshta. Kryeministri tha se po punohet për të siguruar edhe një mënyrë të re transporti publik. Është një mundësi kjo për të bërë një reformë të rëndësishme të gjithë sistemit transportit, duke i krijuar operatorëve mundësi të reja dhe duke i krijuar publikut mundësi të reja. Në fund, kreu i qeverisë ju bëri thirrje qytetarëve që të ruajnë distancimin social, pasi rrezikojmë që të kthejmë në fuqi masat shtrënguese, dhe shtoi se të gjithë do të jenë të barabartë përpara ligjit, duke ju referuar kreu të opozitës, i cili për dy ditë rresht theu rregullat anti-Covid. Ajo që ndodhi me kryetarin e Partisë Demokratike në Durrës dhe përsëri mbrëmë, prandaj mos merrni shembullin e kryetarit të Partisë Demokratike dhe mund t'jeni në simpatit plot me qëndrimet e ti, por lidur me temat, por në asim njërë me sjellja e ti. E pa pranushme. Ndërkohë që gjatë fundjavës, do t'je në fuqi të njëjtat masa si në javët e kaluara.